edicioni shëndror i lajmeve këtu në Vizion Plus, edhe menjëherë me titull kryesor. 40 persona nga Durrësi, Shiaku dhe Sukthi pyeten për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja dhe 2 të tjerëve. Policia ruan të plagosurit në spital. Gjykata apelit në Durrës lë në burg ish policin e burgjeve Bledar Toçi akuzuar për një vrasje në Kavaj. Dyshohet se është përfshirë dhe në trafikun e drogës. Autoritetet franceze në bashkëpunim me policinë tonë riadecojnë rinë se 36 shqiptarë të gjithë kishin kërkuar azil, por ishin refuzuar nga autoritetet. Në mbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Ministria e Financave do të kalojë në skaner gjendjen ekonomike të 61 bashkive, pas 3 muajve do të nisë shlyerja detyrimeve të prapambetura. Ultimate Living sjellin të tjerë tituj për të rinj dhe fëmijë, por në treg nuk mungojnë as librat e autorëve të njohur më të shitur kohët e fundit. Shojmë gjërësisht tani zhvillimet e kësaj të diele. 40 persona nga Durrësi, nga Shiaku dhe Sukthi u shoqëruan orët e fundit nga policia për të pyetur mbi atentatin mafioz ndaj prokurorit Arjan Doja dhe 2 të tjerëve. Mes tyre ishin edhe emra shumë të njohur të botës së krimit në qytetin bregdetar. Ndërkohë ekspertët vijojnë të mbledhin prova në makinën e autorëve të krimit, e cila është gjetur e padjegur. Grupi hetimor që po përpiqet të hedhë dritë mbi aksidentin mafioz ndaj prokurorit Arjan Doja, Aleksandr Lahos dhe Andi Malokut ka marrë dëshmitë e rreth 40 personave nga Durrësi, Shiaku dhe Sukthi. Mes tyre janë shoqëruar sërish për të pyetur edhe Plarent Dervishi dhe Julian Meqe si persona që mund të kenë dieni për atentatin e kryer pasditën e së premtes pranë mbikalimit të Shkozetit. Mbledhja e dëshmive po bëhet paralelisht me ekspertizën që po i bëhet makinës së autorëve të krimit, një Benz ngjyrë gri që rezulton të jetë i vjedhur së bashku me targat që mbarte. Shpresat për të arritur tek identifikimi janë të mëdha, pasi veç Kalashnikovëve në mjet u gjetën edhe maskat, të cilat mund të kenë material që do i nënshtrohet analizave të ADN-s. Ndërkohë 2 të plagosurit të atentatit të së premtes, prokurori Arjan Doja dhe Aleksandr Laho, i njohur me pseudonimin Rumi, vazhdojnë të qëndrojnë në spitalin e Durrësit që nga mbrëmja e së premtes. Burimet bëjnë të ditur se fraktura që prokurori Arjan Doja ka pësuar në shpatull kërkon ende kujdesin e tyre dhe për këtë arsye ai është duke u mbajtur në terapi intensive në pavionin e ortopedisë. Ndryshe nga prokurori, i plagosuri tjetër Aleksandr Laho, që ka mbartur edhe emrin Land Muharemi, po qëndron në pavionin e kirurgjisë. Dëmtimi që i është shkaktuar nga një plumb i vetëm ka depërtuar nga shpatulla në drejtim të nofullës dhe është më i rëndë. Mjekët thonë se 48 vjeçari ka reaguar pozitivisht, por dëmtimi, thuajse i plot i nofullës, e ka bërë të pamundur komunikimin me të, duke kërkuar një kujdes të veçantë. Të 2 të plagosurit qëndrojnë në mjedise të ndryshme brenda spitalit dhe vijojnë të ruhen nga forcat e policisë. Veç familjarëve dhe hetuesve të çështjes nuk lejohet askush tjetër për t'i vizituar në kuadër të masave të sigurisë për jetën e tyre. Ndërkohë në Tiranë gjendja e shoferit Andi Maloku është stabil, por mjekët ende nuk japin garanci për jetën. Prokurori Arjan Doja ra prej një atentati së bashku me shoferin e tij Andi Malokun dhe shtetasin Aleksandr Laho, teksa po udhëtonin drejt Tiranës. Dyshohet se krimi mafioz është bërë për shkak të detyrës së prokurorit dhe ka lidhje me konfliktin për pronat në gjirin e Lalzit. Gjykata e apelit në Durrës la në burg ish policin e burgjeve Bledar Toçi e akuzuar për vrasjen e Dritan Haxhollit pak kohë më parë në Kavaj. Avokati pretendoi se gjithçka ndodhi për vendmbrojtje, por gjykata i dha të drejtë prokurorisë që po heton edhe pistën e konfliktit për pazar e droge. Pas gjykatës së shkallës së parë dhe apeli në Durrës la në burg deri në përfundimin e hetimeve policin Bledar Toçi, i cili vrau me armë një muaj më parë 41 vjeçarin Dritan Haxholli në Kavaj. Trupi gjykues la në fuqi masën e arrestit me burg për Toçin, mbi të cilin rëndon akuza e vrasjes, por edhe ajo shitjes së lëndëve narkotike. Shefi policisë së burgut të Durrësit u përfshi në ngjarjen e rëndë që ndodhi në shtëpinë e Marsida Qatjas. Bledar Toçi nëpërmjet avokatit të tij këmbgul se ka kryer një vrasje në kushtet e vetmbrojtjes, por duket se trupi gjykues nuk është bindur për t'i lehtësuar masën e arrestit. Njëkohësisht në shtëpinë e policit janë gjetur dhe lëndë narkotike duke rënduar pozitën e tij. Ngjarja e rëndë ndodhi në 10 tetor, teksa në shtëpinë e 30 vjeçares Marsida Qatja erdhi armatosur viktima Dritan Haxholli, i cili ka qelluar fillimisht ndaj policit Bledar Toçi që ndodhej në banesë.
Pas shkëmbimit të zjarrit, 41 vjeçari Haxholli ndoroi jetë si pasojë e plumbave që mori, ndërsa Toçi përfundoi në spital për mjekim të specializuar. Opozita ka reaguar ashpër për ngjarjet e fundit kriminale në vend. Lideri demokrat Lulzim Basha ka bërë të qartë në 2 rastet e javës së kaluar se krimi ka lidhje të forta me pushtetin e madje edhe kontrollon atë. Shembulli i pari përmendur prej tij është largimi i kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmaku dhe i dyti ishte atentati mafioz ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Ndoja. Ish deputeti PD-s Luciano Boçi është me ne sot në studio për të folur mbi këto zhvillime të fundit. Mirëmbrëma dhe mirëserdhje zoti Boçi. Mirëmbrëma, kënaqësi. Si kundre përmenda PD-ja ka reaguar ashpër ndaj atentatit të prokurorit Ndoja, duke lidhur atë dhe me sulmin publik që i ka bërë edhe kryeministri dhe zëvendës kryeministri Braçi. Megjithatë, rezultoi se zoti Ndoja shoqërohej me persona me element kriminal, sikur është përmendur edhe nga majorantë. Nuk besoj se pika rëndesës e gjithë kësaj situate është kjo gjëja e fundit që cilët ishin në makinën ku bë atentati. E rëndësishme është të shqyrtohet ai vullneti i munguar politik dhe dorëzimi publik që politika i bën pikërisht atyre që përfaqësojnë sot për sot sistemin e drejtësisë. Pastaj prapagjykime dhe paragjykimet janë tjetër gjë dhe mënyra mafioze e komunikimit që kryeministri, ne kemi thënë disa herë, kumton në daljet e tij publike, kemi thënë omertane famshme, është heshtja. Por tani gjuha e koduar ka evoluar dhe mënyra se si kryeministri u komportua në parlament duke hapur një visto për goditjen e prokurorit, duke bërë figurën e tij shumë vulnerabël, normal që do të çonte edhe në një reagim të atyre që në një farë forme e morën mesazhin, e koduan dhe vepruan. Mos po bëni ju një lidhje të shkurtër duke thënë që zoti Rama ka urdhëruar në distancë. Jo, lidhja nuk është fare e shkurtër. Unë po flas në bazë të fakteve dhe në bazë të ligjërimit të kryeministrit. Fakti është që e ka bërë një sulm publik. Jo, është ka bërë dhe nuk është vetëm rasti i kryeministrit, sulmi verbal erdhi dhe nga zëvendës kryeministrit dhe u pasua më pas edhe nga kryeministri. Dhe këto nuk janë rastësi, nuk është hipotetike kjo që po them unë. Unë po i referohem asaj çka ka thënë kryeministri, që është pika më e lartë e vullnetit politik në raport me pjesën tjetër që përfaqëson shtetin ligjor. Dhe në rastin kur kryeministri bën një akuzë publike dhe krijon insinuata të tilla, kuptohet që ujërat lëvizin, kodimet vazhdojnë, interesat përplasen, disa pretendojnë dhe në bazë fjalës që thot kryeministri që kanë dhe mbështetjen dhe ai ka dhënë mbështetje sepse rastet themi e daljes fakteve tjera që lidhjet me persona, se themi që prokurori ishte me persona dyshuar, por personat e tjerë të inkriminuar kanë lidhje drejt për drejt me kupolën, po, janë autor të ekzaminuar ose të faktuar, kjo është pjesë e veprimit policisë dhe drejtësisë, në pas personat lidhur me kupolën më të lartë Partisë Socialiste në Durrës. Mos harrojmë që lidhjet tilla nuk janë të dala tash dhe të bëjmë çuditurin, pasi lidhjet kriminale të pjesës kupolës Partisë Socialiste, përfshirë edhe qendrën, duke përfshirë dhe kryeministrin, kanë dalë në dosjet e përgjuara, kanë dalë në dosjet 184-339 dhe këto janë fakte, janë realitete që tashmë po zbulohen dhe po dalin publikisht dhe nuk mbetën thjesht në formën e akuzave, në formën e dosjeve, në formën e fakteve që ne i kemi sjellë vazhdimisht nga foltorja e Partisë Demokratike me denoncimet e shumta që kemi bërë, pasi po të ndjekësh historinë e denoncimeve, të gjitha akuzat e Partisë Demokratike në lidhje me personat e inkriminuar që janë në atë makinë, vërtetohen sakt dhe lidhjet e ngushta midis kupolës Partisë Socialiste dhe elementëve të kriminalizuar janë të qarta. Është një simbiozë kriminale politike që vërtetohet nga përgjimet dhe prandaj këtu unë i referohem këtyre elementëve. Është kryeministri, ai që është si thuash ajo dora që menaxhon, që komandon, që jep urdhra, sepse ky vullneti politik nuk është një vullnet që duhet ta prekësh, është vullnet ligjërimi, është vullnet komportimi, është vullnet deklaratash, është vullnet takimesh që kryeministri i ka pas dhe i ka të shpeshta, sigurisht larg kamerave, por që janë fakte që kanë ndodhur, është vullnet bashkëpunimi ekonomik i bandave me interesat që janë Durrës, me interesat që janë në Tiranë, për ndërtime, për pastrim parash dhe interesat të tjera klienteliste që janë vërtetuar jo vetëm këtë rast, janë network i gjerë, ishte çështja e ndërtimeve që ka lidhur
ose si që u hodh edhe në kronik, që mund tjetë edhe pjesë e konfliktit, e rajës biznesmenit libanes. Por unë nuk besoj që kjo duhet të ngushtohet në këtë pikë, sepse ka një retorik që merret me detajet dhe largohet nga ajo që është pjesa më madhe. Jo, thelbi i gjës është dhuna verbale dhe hapja e rrugës lirë krimit me deklaratat që i bëri kryeministri, me qëndrimin që i bëri zëvendës kryeministri, dhe thash ishte ajo gjua e koduar e mafia, se ne themi mafia, ku është mafia, duhet ta gjejmë pas një kuinte. Jo, kjo është mafia, kjo është mënyra e folurit, kjo është mënyra e shitjes njerëzve që përfaqësojnë një autoritet që është i drejtësisë, që është autoritet administrativ, publik apo ekzekutiv. Ju thatë pak më parë se të gjitha denoncimet e PD-s po vërtetojnë rast pas rasti thjesht çështje kohe. Në fakt ju patët një fitore të qartë me rastin e zotit Kajmaku, i cili u shkarkua për shkak të dekriminalizimit pas akuzave publike të Partisë Demokratike. Si shikoni ju reagimin e mazhorancës pas këtij rasti? Po, ka një shprehje që mazhorancës si është bërë faqa kallo dhe në fakt as nuk skuqet dhe as nuk zverdhet. Pasi rasti i Kajmakut ka pas dhe precedent tjerë më përpara që janë shkarkuar, kanë shkuar për ndjekje penale. Në sajtë konsistencës opozitës janë larguar nga politika dhe unë nuk shoh që ka një mea culpa të mazhorancës, qoftë në kreun e saj, qoftë në atë pjesën hierarkike. Rama tha nuk është pjesa më e familjes socialiste. Po, normal, Rama në momentin që kërkon të shpëtoj veten, fillon anatemon në pjesën tjetër, ndërkohë që Rama duhet ballafaqojë deklaratat që ka bërë më përpara për Kajmakun, qëse jemi ke Kajmaku, deklaratat që kishte bërë për Roshin, deklaratat që kishte bërë për Prengën, deklaratat që kishte bërë për X-in, për Y-in, që sot për arsye të bashkëpunimit me krimin janë jashtë politikës dhe jo më larg se para 2 muajsh pretendonte që Kajmaku ishte ai personi ëngjëlli i cili nuk kishte marrë asnjë gjob të vetme dhe pa pritur ky na doli që ky nuk është i përshtatshëm për familjen, është si ai druri shtrëmbër ish ministri që bashkëpunoi tërësisht me krimin, si ish ministri tjetër që kishte lidhje brenda familjes tij me krimin dhe të gjitha këto, domethënë, janë faje që i kanë individët dhe nuk sipas Ramës, nuk i paska dhe nuk i mbatka ai si drejtues që është përgjegjësi kryesor dhe fryma që ai ka ndërtuar, pra është ajo infrastruktura dhe superstruktura që po del, infrastruktura kriminale me superstrukturë kriminale, që përsërit dhe bën bis pushtetin e bërë PIS, se BIS edhe PIS janë 2 fjalë që duhen ballafaquar me njëra tjetrën, dhe është ky mekanizmi që kemi thënë, pushtet që prodhon para nëpërmjet krimit dhe krim me paranë që prodhojnë pushtet nëpërmjet grabitjes votës. Një pyetje të fundit, shumë shkurt përgjigjen ju lutem. Koha po kalon dhe kriza politike nuk ka asnjë sinjal se po shkon drejt zgjidhjes. Brenda vitit mund të mbyllet reforma zgjedhore vetëm nga mazhoranca. Rrezikoni të dilni të humbur dhe kësaj radhe duke u vetë përjashtuar? Jo, është një ngjarje që nuk mund të ndodhë pasi nuk është dhe shumë e saktë kjo që nuk po ndodh gjë në atë pjesën e dinamikës politike. Dinamika politike është në ndryshim vazhdueshëm, ndoshta jo, ndryshimet janë pas kuintave dhe nuk janë kaq të shfaqura publikisht dhe mesazhet politike të ndërkombëtarëve janë tashmë të qarta që në Shqipëri është një krizë e thellë politike, që në Shqipëri kemi një themi demokraci false, një demokraci monopartiake, kemi një parlament vetëm me një parti, që duhet patjetër riformuar nga i pari në bazë të vullnetit votuesve, që shqiptarët votojnë në mënyrë të drejtë dhe jo të grabiten dhe të vidhen në vullnetin e tyre dhe në votën e tyre. Ka deklarata të tilla që kërkojnë ose mbështesin iniciativën për zgjidhjen e shpejtë krizës politike. Modaliteti është gjetur nëpërmjet reformës zgjedhore, por nuk është një reformë që do bëhet si pëlhura Penelopës, që të zgjasi, por është një formë që ka limitet e saj, që ka një konkludim dhe konkludim janë zgjedhjet e parakohshme. Kjo është edhe një nga kërkesat që ka parashtruar Partia Demokratike, edhe Bundestagu. Që po edhe Bundestagu, dhe bazë të kushteve që ka vënë Bundestagu, që ne kemi një reformë, por që ka një produkt dhe ky produkt janë zgjedhjet në një afat kohor të arsyeshëm, të përcaktuar që mund kapi pranverën, mund kapi dhe verën, por që janë lëvizje që do të çojnë drejt asaj zgjidhjes së ngërçit depresionit politik që ekziston, do thoya, në Shqipëri, që është transformuar në një depresion ekonomik, social dhe tërësor në gjithë jetën ekonomike dhe politike të vendit. Faleminderit zoti Boçe. Faleminderit dhe ju. Ecë më tej.
Dy persona u vënë pranë nga këtë të diel pasi u kapën në flagrancë nga policia me lëndë narkotike dhe një armë të ftohtë. Dy të arrestuarit, njëri 30 vjeçar dhe tjetri 18 vjeç, kishin me vete 32 doza kokaine si dhe një sasi kanabis të bëra gati për shitje. Gjatë operacionit koduar me emrin Weekend u sekuestruan edhe 3 celular, një thik dhe 66.000 lek. Këto të fundit dyshohet se u fituan nga shitja e lëndëve narkotike. Policia mundi t'i lokalizojë trafikantët në zonën e Tiranës së Re. Ndaj tyre rëndon akuza e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve kryer në bashkëpunim, si dhe mbajtja pa leje e armëve të ftohta. Autoritetet franceze në bashkëpunim me policinë shqiptare riadhësuan rinas 36 shqiptar. Pothuajse të gjithë kishin kërkuar azil politik, por kërkesa e tyre ishte refuzuar. 36 shqiptar që shkelen rregullat e lëvizjes në zonën Schengen, si dhe kërkuan azil në vendet e Bashkimit Evropian në Francë dhe Belgjik, u riadhësuan nga policia. Mes tyre, 31 personave u është refuzuar dhënia e azilit në Francë, ndërsa 5 të tjerë në Belgjik. Operacioni u zhvillua nga autoritetet franceze në bashkëpunim me Frontex dhe me mbështetje të policisë kufitare shqiptare. Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit i bëjnë thirrje qytetarëve që të mos tentojnë për azil, pasi nuk do të mund ta fitojnë atë. Ndërkohë, në të gjitha pikat e kalimit kufitar, policia ka forcuar kontrollet për verifikimin e dokumentacionit, si dhe ka shtuar patrullat në kufirin Jeshil për të parandaluar kalimin e palikshëm. Kohët e fundit, numri i shqiptarëve të kthyer nga vendet e Bashkimit Evropian ka qenë i lartë, sikundër nuk kanë munguar edhe kthimet vullnetare. 4 antarë të një familje u përfshin në një aksident sot në mëngjes në aksin rrugor Porrinjas Librazh dhe automjeti tip Volkswagen doli nga rruga në zonën e quajtur Kthesa e Pishkashit duke u rrokullisur nga një lartësi prej 30 metrash. Më pas makina përfundoi në rrjedhën e projit të Lingajcës deg e lumit Shkumbin. Burimet zyrtare të policisë bëjnë të ditur se të aksidentuarit morën plakë të lehta dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Shkaki i aksidentit dyshohet të ketë qenë moti i keq. Ministria e Financave kërkon të zgjidhë një herë mirë problemin e detyrimeve të prapambetura që 61 bashki kanë buxhetit të shtetit. Plani parashikon një verifikim të plotë të 3 mujor të gjendjes financiare dhe më pas nisjen e shlyerjes së borxheve. Të 61 bashkit do të kalojnë në një check-up të imtësishëm financiar për të bërë një vlerësim të shëndetit të tyre ekonomik. Qëllimi i kësaj nisme është hartimi një plani konkret për të paguar detyrimet e prapambetura që pushteti vendor ka ndaj buxhetit, borxhe të cilat arrin në 6.2 miliard lek. Pranë 3 muajve, të gjitha njësitë e veçërisë vendore do të bëjnë një vetvlerësim të tyre nga pikpamja financiare sipas tabelave teknike që i bashkangjitin këtij udhëzimi. Në fund të këtij procesi, Ministria e Financave me një grup veçantë pune do bëjnë vlerësimin e këtyre të dhënave që janë vetvlerësuar dhe ju në një raport që do bëhet për gjatë një bashkit do ju thuhet se në çfarë faze dhe kush është në cilën fazë të bashkive. Ministria e Financave nuk bën të ditur se kush prej bashkive është në vështirësi serioze financiare, por pranon se ka njësi vendore që kanë probleme të tilla. Kemi njësi vendore dhe kemi edhe institucione të tjera që mund të kenë probleme financiare, por paraprakisht nuk mund ta themi që janë në këtë fazë apo në atë fazë. Për sa kohë nuk është bërë vetvlerësimi dhe vlerësimi i gjendjes tyre. Udhëzimi i ri nxjerr nga Ministria e Financave parashikon 4 hapa se kur bashkia konsiderohet në vështirësi serioze. Faza e parë nis kur njësia ka vonesa prej 30 ditësh në pagesat e detyrimeve, të cilat përbëjnë 15% të shpenzimeve vjetore, ndërsa hapi i fundit është ai ekstrem, kur detyrimet e pashlyera arrin në 130% të shpenzimeve vjetore. Në këtë rast, qeveria vendos një administrator për bashkinë. Plani i rehabilitimit financiar hartohet nga administratori së bashku me kryetarin e bashkisë duke caktuar afate se kur bashkia rehabilitohet plotësisht nga ana financiare dhe futet në normalitet. Administratori propozohet nga Ministri i Financave, administratori nuk duhet të jetë person politik, administratori ka disa kritere që duhet apolitik dhe sigurisht që vendoset nga Këshilli i Ministrave dhe vendoset në bashki. Sipas të dhënave nga Ministria, borxhet e prapambetura të bashkive do të duhet të zerohen në vitin 2021.
Trupi i pajeti një femre të mbytur gjetë sot paradite nga banorët e zonës në plazhin e Durrësit, sipas burimeve viktima është tetasja me iniciale ASH 44 vjeçe, e cila vuante nga probleme depresive. Nga të dhënat paraprake nuk janë vërtetur shenja dhune në trupin e saj, hetuesit po përpiqen për të zbardhur plotësisht rrethanat e vdekjes. Trupi i pajeti është nënshtruar ekspertizës mjekoligjore, e cila do të përcaktojë kohën e mbytjes dhe shkaqet e plota nga të cilat humbi jetën. Mira banorë të Pogradecit, si dhe vizitorë të shumtë, morën pjesë dje në mbrëmje në festën e verës dhe të gështenjave. Në tingujt e muzikus u ekspozuan prodhimet më të mira të zonës si dhe undane dhe çmimet. Është ndëruar tashmë në një festë tradicionale në qytetin e Pogradecit, për të 25 vit radhasi u zhvillua festa e verës. Prodhuesit e verave ekspozuan produktet e këtij viti për qytetarët dhe jurinë dhe gustuese. Në këtë 25 vjetor festës ju shtuan një tjetër element, gështenja prezente dhe në prallat e mitrushkutelit. Risia e këtij viti është sepse në festën e verës u bashkangjit dhe gështenjës, dhe jo rastësisht. Gështenja një simbol, një emblem e mitrushkutelit në prallat e tij të moshme, u përfshi si vit në festën e verës, sepse dihet kur pihet verë hahet dhe gështenja. Përveç se festa u shijuan nga qytetarët dhe turistë, nuk munguan çmimet për verën më të mirë. Po i celim natën me çmimin e parë të verës, i cili të jepet zotit Lorenz Marko. Lorenz Marko ishte fituesi i çmimit të parë për këtë vit. Ai rrëfeu disa nga sekretet për realizimin e një vere sa më të mirë. Është një lloj rushi që quhet Zaracina dhe Prokupac. E marrim në një kodër të dikua për Pogradecit dhe atje është një kodër që ajo gjithmonë dielli e kap dhe që të bëhet një verë mirë duhet që të ketë orët e rushit të ketë orët e diellit. Kemi trajtuar në budrur, kemi munduar të japim ata shi që ka vera. Rushin mundohemi ta zgjidhim të ëmbëltaria, të ëmbëlsinë. Kjo festë mbajti zgjuar gjithë qytetin edhe në shoqërinë e tre muskutierëve, Aleksandër Gjoka, Redo Makashi dhe Elton Deda. Botimet Living kanë ofruar të tjerë tituj për lexuesit. Fjala është për botime që përfshin fëmijët dhe të rinj, por mes tyre ka edhe romanet e autorëve të njohur bashkëkohor. Një sër titush të rinj vijnë për lexuesit nga botimet Living, edhe kësaj radhe lista e prurjeve të reja nis që nga librat për fëmijë, deri tek lexuesit e rritur ku nuk mungojnë bestselera dhe emrat e autorëve bashkëkohor. Për redaktoren Pranvera Palushi, qëllimi është që çdo titull i ri t'i përgjigjet shijeve të lexuesit. Jemi përpjekur gjatë gjithë kohës të sjellim tituj të rinj, të përzgjedhim me shumë kujdes, por ndër më të rinjt që ndërkohë kanë dalë, do të përmendja Gruaja e sekrete, Shpika e flatrave, Një martesë e pazakont, por duke mos lënë më njanë as lexuesit tanë më të vegjël, për të cilët kemi sjell kolanën e librave Masha dhe Ariu, me aventura nga më të ndryshme. Jemi përpjekur të kapim nga pak dhe të plotësojmë nga pak të gjitha dëshirat e tyre. Për lexuesit së fundmi ka ardhur në shqip dhe romani i nobelistit Kazuo Ishiguro dhe për çmimi i shkrimtarit Alberto Moravias. Përçmimi i Alberto Moravias është një libër që të ndihmon të shikosh vetveten edhe marrëdhëniet që ndërtojmë me të tjerët. Ai shqyrton marrëdhënien në çift. Nisur dhe nga përvoja e tij personale me shkrimtarin Elsa Morante, në këtë roman të fundit Giganti i fjetur, ai vjen krejt ndryshe. Vjen me një histori që në të vërtetë i kushtohet kujtesës dhe harresës. Në intervistat e ndryshme që ka dhënë për këtë libër, është shprehur që gjithmonë e ka intriguar fakti që çfarë duhet të bëjnë popujt, me sidomos popujt fshinj, me njëri tjetrin që kanë kaluar probleme, konflikte etnike. Po shtimi i botimeve të reja nga autor të rëndësishëm nuk është shoqëruar me rritjen e numrit të lexuesve. Petri Tymeri ngriqësimin se vitet e fundit numri i lexuesve është ulur. Sfida më e madhe e botuesve mbetet që të kuptojnë shijet e lexuesve. Gjatë viteve të fundit kemi rënje drastike të shitjeve, këto janë arsye të shumta pastaj sociale, ekonomike kështu me radhë. Do të përmend një nga befasit e këndshme për lexuesit, romanin e fundit të Zafonit që pritet prej kaq kohës, Labirinti i shpirtrave. Pastaj kemi mjaft tituj të tjerë
si kemi nga seria e 7 motrave, bazën e perdave 4, në janar do zjerim 5-ën. Botuesit pranojnë faktin se përkthimet e autorëve të mëdhenj jo gjithmonë janë në lartësinë e duhur. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim. Takofshim.